mbaj mend qëndrimin tuaj të dhjetorit 2023, nëse unë jam e sakt për ndryshe më korrektoni, kur në fakt ju po i kundërpërgjigjeshit emisarit Bashkimit Evropian Miroslav Leçak, i cili aso kohë ju tha në distancë dhe replikoi me ju se çështja e asociacionit të komunave serbe në fakt është çështje e brendshme e Kosovës dhe nuk ka nevojë për firmën e Serbisë. Kundër deklarata juaj ishte që përgjatë vitit e ardhshëm, nëse situacioni është ky, ju do të ishit gati të ulshit dhe të shkruanit bashkë me ministrat tuaj, që do të ishte Rashi dhe Krasniqi në konsultim të plot një draft të moderuar europian për asociacionin e komunave serbe. Besoj deri këtu i kam perifrazuar sakt. Ku është ai draft për të cilën shprehet vullnet në dhjetor të 2023-shit? Un kam shprehur vullnetin, kam shprehur ofertën time, e cila duhet të pranohet një herë në parim. Unë nuk mund të sjell frymën edhe germën pa u pranuar oferta. Nëse ata do të më thoshin mua, në rregull, s'ke çfarë bën me Serbinë më, Serbia shkoi me Rusinë, Serbia nuk është vend demokratik siç po thon edhe organizata prestigjioze ndërkombëtare, rrjedhimisht ne si faktor ndërkombëtar perëndimor kërkojmë nga Kryeministri i Republikës së Kosovës që ta shkruaj një draft statut për asociacionin për neve si ndërkombëtar, për juve si Kosovë, harrojeni Serbinë, atëherë kjo është një terren i ri i zhvillime politike. Kryeministri, disa herë e keni pasur këtë ftesë sporadike për dorëzuar draftin tuaj që do të ishte konform kushtetutës së Kosovës. Ata edhe më tutje insistojnë që ne duhet të kemi normalizim të marrëdhënieve me Serbinë. Nëse na heqin Serbinë nga ekuacioni, po merremi vesh me ndërkombëtar. Unë madje edhe me Serbinë kam ofruar që me tri shtylla ta shkruaj draft statut në asociacionit me datën 18 mars në Ohër të vitit kaluar, ku kam thënë të ketë tri shtylla, letrën e Mogherinit, letrën e Escobar edhe Sholle edhe akt gjykim në gjykatë kushtetuese. Nuk mu pranua. Në fakt, ju ka qenë klauzola juaj kushtëzuese edhe për të respektuar marrëveshjen. Ata nëse nuk ulët ta shkruani draftin si një sfidë në këtë rast, edhe ndaj ndërkombëtarëve të cilët po e kërkojnë përgjegjësinë vazhdimisht te ju dhe ju bëjnë si të vetmit fajtor dhe përgjegjës në këtë drejtim, duke e hequr praktikisht edhe Serbinë nga ky ekuacion, ku për Serbinë bëhet në fakt edhe investimi për asociacionin. Pse nuk e keni sfiduar kryeministrin? Do të ishte gabim. Unë nuk mund të bëj gabim.